komunikime disa prej protestuesve, më shprehen që të qëndrojmë deri mbas nesër. Duke qenë se ka 30 vite që është antar i Partisë Demokratike, do protestojmë. Do të ketë protesta. Do i mungoj zoti Berisha? Për ju, Sali Berisha, tashmë prej 30 vjetorit vion të jetë në arrest shtëpia, do ju mungoj ditën e sotme, ndoshta nuk do ketë as fjalë siç jemi mësuar ta dëgjojmë edhe përmes komunikime online. U thash më parë më antar partije. Po. E kam idealin tim. Nuk e dua komunizmin, nuk e dua këtë elitë që po na shtyp çdo ditë shkoç që nuk e dua. Po çfarë do bëni ndryshe për ta ndryshuar? Po do protestojmë, do gjejmë një mënyrë. Protesta pasore do protestojmë. Kemi parë prej disa kohë që ju protestoni dhe ende s'kemi parë asnjë lëvizje. Gjithkohë kam qenë këtu, po sa radhë besoj se do të ketë diçka. Po ka diçka që do ndani me nesër, përderisa jeni kaq i bindur që do ketë diçka. Po t'ja lem kohës si të vijë rrjedha. Okej, mirë. Kemi qenë shumë hermetik, duke nisur që nga Partia Demokratike e cila ka qenë rezervuar në fakt. Ora është në këto momente 6:19 minuta, pra prite 20 minuta më parë që të fillonte edhe protesta zyrtarisht e opozitës nga Selia e Partisë Demokratike. Ardit, si është gjendja aty? Çfarë po pritet? Kur do të fillojë marshimi? Ka informacione? Janë vetëm pak minuta nga ku pritet që të dalin deputetët e Partisë Demokratike për t'u bashkangjitur qytetarëve që sikurse mund të shihet në këto pamje janë grumbulluar në oborrin e Partisë Demokratike, por edhe në pjesën e jashtme në rrugën përballë Selisë Blu në pritje të leadershipit demokrat që të dalë nga Selia dhe më pas të vërshojnë drejt kryeministrisë fillimisht dhe destinacioneve të tjera, të cilat ende në këto momente që po flasim Flori janë të pa zbuluara, nuk kanë bërë me dije drejtuesit e Partisë Demokratike ende se si vijon protesta pasi të grumbullohen të gjithë qytetarët në bulevardin përballë kryeministrisë. Sigurisht ka pritshmëri ndoshta edhe për një tension apo për klaset mundshme, gjithsesi se kush do të jetë personi që do të drejtojë këtë protest apo do të jetë një grup që do ta drejtojë protestën. Se edhe kjo është, nëse më parë kemi patur zotin Berisha, i cili ishte gjithmonë në krye si lideri, kush do të jetë që do ta drejtojë këtë protest? Po, atëherë, duke marrë në konsiderat atë që ndodhi në protestën e fundit në Korri, kur edhe atëherë në fakt zoti Berisha e pati të pamundur për të dalë nga banesa e tij që bashkangjitej protestës dhe protestuesve dhe qytetarëve i ka prirë flamur noka, gazment bardhin dhe së bashku me të tjerë drejtues të Partisë Demokratike, e njëjta gjë pritet që të ndodhë edhe në këtë protestë të sotme, ku në krye të qytetarëve që do të prinë që do të bëjnë marshimin nga Selia Blu drejt kryeministrisë do të jenë drejtuesit kryesor, sekretari i përgjithshëm, 4 nën kryetarët, të cilët do të jenë në krye të një grupi të rish, janë këta të rinj të antarë të Forumit Ironor të Partisë Demokratike që kanë këtë banderol që janë duke e përhapur në këto momente, ku shkruhet mafia barabart me Albania, nuk mundem dot ta lexoj të plotë, është duke u shpalosur, jashtë kjo pankarta Mafia barabart Make Albania Free Again. Pra vini pankartën, ju lutem nxjini pak gjithë pankartën, regjia që tani shohim gjithë planin e plot. Pra jemi në selinë e Partisë Demokratike. Mafia barabart Make Albania Free Again. Kjo është pankarta. Kjo është pankarta Flori që paka shumë është lutem, ardhit na ofroi operatorin pamjen që ka pasur Donald Trump. Është shumë e vështirë, është shumë e vështirë për shkak se ka një numër të lartë qytetarësh edhe pranit kamerave dhe televizioneve të tjera për të lëvizur operatori Flori. Kërkoj mirë kuptim në këtë moment. Shkojmë patjetër, patjetër. Por siç po thoja, ky slogan është pak shumë një përshtatje. Të shkojmë pak përshtatje një slogani. Ndërkohë që presim se çfarë do të ndodhë nga Selia, do të shkojmë dua të shkoj edhe një herë tek Sheshi Skënderbej sepse shoh që njerëzit kanë filluar të marshojnë dhe më pas direkt tek Enkeleda. Sara, jemi me Sarën atje. Sara ka filluar vetëm prej pak minutash ka nisur edhe marshimi nga Sheshi Skënderbej në drejtim të kryeministrisë me thirrje të Rama I. Këto janë pak të thirrjet e para që janë duke bërë qytetarët sa i përket këtij marshimi, duke se nuk ka qenë në Bashkia e Tiranës ndalesa e parë, por do të jetë pikërisht kryeministria. Do shkoni drejt drejt kryeministrisë e drejt ato të poshtrit, se na ka shitë të Serbi, të Rusi, na ka bu
pa bumë. Si jeni kaq revoltuar? Je revoltuar se u jam pensionist. Pa bukë, llogaritë pa bukë jam. 5-6 vjetë në shtëpi. Ka pasur një rritje së fundmi nga qeveria. Ka pasur një rritje së fundmi nga qeveria tek 5. Çfarë mund thoni? 3 ditë ka di karamele. Çfarë bë? Vetëm 2 karamele. 2 karamele. Zotrin, çfarë thon zotria tjetër? Më jep disa opinione Sara, disa opinione nga protesta. Shumë Allah, veç e dënov se na sulim di buxhu, por inshallah më sot ama s'me rrëklëm kret. Si do e rrotulloni? E di. Po ne diçka. Çfarë më thon? Ta shohim atë. Si do jetë lëvizja radhës se për ta rrotullon qeveria? Në revizja edhe ku më gjet? Ai ka ikë. Lëvizja radhës rezistencë deri në ikë. Shko, asnjë rrugë tjetër. Si do e bëni këtë? Si do e bëni këtë? Me kriminalat. Dhëm për dhëm. Me gjitha format e metodat demokratike do ta nxjerrim jashtë. Tani metodat demokratike. Do rezistojm 1 muaj. Pa shkuar te shtëpia fiks. 1 muaj. Keni marrë këto masa që sonte? Me gjitha format demokratike ta heqim këtë kriminal. Nga cili qytet keni ardhur? Nga cili qytet keni ardhur? Nga Kukshi. Keni marrë masa për qendrimin? Masa kemi marrë për qendrimin me rrit 1 muaj. Policia ka kërkuar që të mos ketë lënë pyrotehnike, lënë të jashtëshme. Ju i keni marrë një gjë të tillë? Na kemi marrë gjitha, kemi Zotin edhe vetë jemi me vetë. Jemi të fortë fuqishëm kundër krimit te Zoti. Kështu që se kemi problem fare, për asnjë lloj problemi. Po pjesëmarrja, sa pjesëmarrës janë? Pjesëmarrja është masive nga Kukshi, edhe çatirja te Nor, se ka qenë gjithë. Edhe 15 herë kaçi kemi tu ka ardhur kemi. Një zotëri tjetër, më jep disa opinione. Sepse më herët kemi parë dhe të protestat e bashkisë, të cilat ka pasur një pirë një fillim dhe më pas bie protesta. Unë jam larg nga Kukshi, se po të jem këtu për çdo ditë, ditë e natë rri këtu. Tash ku marr masa do rri këtu deri në rrezimin e Romës. E kemi dorë mjeni. Ka marr bukë me vete zotëria, ka marr bukë me vete zotëria. Të tjera me që tha do qëndroj këtu. Bukën e keni marr me vete? Bukën me vete kemi marr makinë, kemi marr pajisjet. Keni marr makinë, çfarë tjetër keni marr përveç bukës? Kemi marr bukë. Çadër keni marrë se më herët kujtohemi edhe protestat e mëparshme të opozitës që kanë qëndruar për disa kohë para kryeministrisë. A ka një skenar të tillë? Edhe në çadër kemi qenë, kemi rrëzuar çadër, po patëm një pabesh, një rikthehemi asaj. Patëm një pabesh me një fjalë që na shiti me një fjalë. Po. E di shumë mirë. Okay. Një protestues tjetër, Sara. Falenderoj shumë zotrin. Si shkatëru Shqipërinë, Lyzi Basha me Edi Romën. Pazari i tyre. Bon pazar, gjithë mirë, shnet. Ju falenderoj. Ju lutem mundani diçka me ne si do të jetë kjo lëvizje ditës së sotme? Lëvizja do të jetë, s'kemi asnjë skenar, asnjë gjë, si të vinë do bëjmë. Me gjithë popullin tonë. Po, siç edhe mund ta shikoni përmes pamjeve të drejtë për drejta, ka një kordon policia nga ana në pranë ministrisë së brendshme, por lëvizja e protestuesit të lutem. Në protestuesit të protestuesve. Ata duaj që të shohim sepse ata do jenë dhe qendra e vëmendjes, ndërkohë shohim dhe karbanët e karbanin e policisë. Po, do të jetë protest për ditë derisa ky kryeministër largohet sepse na mbyti të gjithëve, nuk e di. Thoni na mbyti të gjithëve. Për çfarë keni fjalën këtu? A mendoni ata që janë mjaftueshëm sa rrogat? Tirë është bërë jetesa për ju. Shumë e vështirë është bërë. Shumë s'ka rrogat e pensionet zero. shumë e vështirë. A mendoni se ju jeni mjaftueshëm dhe kjo mënyrë e organizimit do të sjellë diçka tjetër? Se ka mënyra tjera, do të bllokojmë rrugët, autostradat, çdo gjë. Është vendosur mbrëmjen e sotme. Nuk e di çfarë vendos, po na kanë ardhur protestuar. Juve ju kanë komunikuar me dikë për të ardhur apo kanë qenë thjesht thirrjet në media? Është thirrjet media dhe unë ju kam përgjigjur për herë protestave, sepse prej këtyre nuk jena, jeni mi vendit për rroga e për pensionit të fundit në Ballkan. Cilat rrugë do bllokoni se pak më herët më thanë? Autostrada ka. Konkretisht të Kukësit, pasi ju jeni nga Kukësi apo? Unë jam nga Thumana, nga Kruja. Nga Kruja. Jo, nga Thumana, Thumana për shembull, po do me bllokon kudo në Shqipëri. Në fakt keni fituar së fundmi edhe një betejë sa i përket asaj të autostradës. Morin shembull. Doni që pikërisht këtë mënyrë organizimi mund t'ia dalë. Shumë mirë, po me bllokou aeroportin, me bllokou rrugën kryesore. Strategji për të bllokuar dhe aeroportin. Me bllokua atëherë s'ka kam ikë. Kur do bëhen këto gjëra? Jo sot. Kena kohë, ne kena kohë. Do të zgjasë pas zotrisë protesta. Flasim për mosbindje civile duke nisur. Nga sonte. Nga sonte e mrapa, ka mosbindje civile. Në çaure do qëndroni mbrëmjen e sot. Ne duam sa të mundëm, pafat. Edhe ne duam kërkesa jonë është çeveri teknike. Një zotëri tjetër. Ne kam një zotëri tjetër, lutem Sara, dua sa më shumë opinione nga protestuesit që janë duke marshuar. Zotri që është me kapele nga pas duke si kur do të flasë. Çfarë thot zotria që është nga pas me kapele, do që të flasë, do që të në të djathën tënde Sara, po. Do doja një komunikim së bashku, jemi transmetuar drejt për drejt, cila është arsyeja për çfarë protestoni? Një komunikim keni dalë për protestë sot.
Duket se nuk preferon të ketë një komunikim, jemi së bashku në transmitim të drejt për drejt për Euronews Albania, cila është arsye për cilë protestoni. Nuk do ju mendoni se do arrezoni qeverin, po s'flisni as dy fjalë.